Iosefi este sărbător de besnic. Pa tjetër nuk nashe të sonë, pasi a i sigurisht nuk i vjen keqë, a ti nuk vjen e keqë për dorimi i fjallës sërbëtor. Dhe Maria në Magnificat thot, ja ku jam, unë jam sërbëtorja i Zotit. Dhe vazhdojnë, Zotit shikoj me pëlqim bi sërbëtoren të e vetë të përvojt. Dhe sikur të mos mjafton të kjo, mund të mendojmë se si Mesia përkufizohet si sërbëtor që në këngën e Isais profet faqe të mrekullueshme që do të shpallim gjatë javës të madhe, që do shërbim është në fakt ushtrim e një dhuratë të marrë dhe që përdoret për nevojët e përbashkëta. Josefi mori nga Zoti dhuratën e madhe të artësisë dhe ai e mirëpretë me përërsi dhe e vë në shërbim të Maris dhe të birit të hyut, duke ruajtur, duke ushyër, duke edukuar, duke quar gradualisht të njofë identitetin e ti si bir i dërguar nga ati për një mision. Pranimi i kësaj dhurate nga Josefi bëhet me frymën e bindjes ndaj vullnesës së hyut, një gatishmëri e plot e kuptueshme vetëm nga këndëvrështimi i fesë. Ashtu si Josefi, ekziston vetëm Abrahami, të si e leximi dytë e lavdëroi, dhe jo rastësisht. Si njëri fejeje, Josefi i është përgjigjur ftesës së hijut, duke sfiduar dyshimet dhe hezitimet e tij për ndeshmërinë e Marisë, por edhe për opinioni publike që me siguri do ta kishte sharr atë. Kështu, a i na jepë një mësim të madhe feje, të fortë dhe të guzishme, që nuk i friksohet të kundërshtimeve, por i përballon ato duke besuar vetëm Zotit.